Përshëndetje, unë jam Shkenda Dubova, kjo është intervista ime 60 sekondë për Priven. Seksi, më mirë para 5 vitesh apo tani? Tani. Kënë ke tradhtu e kush t'ka tradhtu? Kërkush s'm ka tradhtu, kërkan se këm tradhtu. Sa e kënaqur me jetën? Shumë. A ka me rrejt intervista? Ka njëherë do të dhe me rrejt, qa me bo? A të pengojnë, thashe thamët? Jo, në i marë pak si benefit, kështu që s'm pengojnë. Ma mirë pjeshka apo banania? Të dyja. Sa hargjën tesha? Që normal hargjë, jo shumë. A menon se dosh hala më dopsu? Jo, qështu jam sexy bomb, ma mirë. A ju besojnë fjallëve të njerëzve? Jo. Shoqet, ata dun të mirën, apo aktrojnë? Një dy kam, ato e di që ma dojnë të mirën, që kështu shoqen të përgjithsi, jo, nuk ta dojnë të mirën. Kur e ki menën të bosh nan? Edhe një 5 vjetë. Sa herët ka të ratu i dashurje? Dej në 3 e di, shumë jo. Sa këngë do i bëjsh si vjetë? Dy këngë dhe riverës. A ki shumë pare? Jo. A ki këngë kushtuar jetës tane? Jo. A të dhem, kur e ki mizën mas veshët? Jo. Më mirë me të fladit, a mi fladit? Da, ma mirë me më fladit, pak se. Seksi, më i mirë me mashkull apo femër? Seksi, tash dashnia seksi janë dy senet kundër ta, kësha thonë me të dyat. Tik tak, tik tak, tik tak.